theke nona shkët jo u lem blej dhe buk se du me buk aftë tjollin gati thash oj non o këta tjo është tjo nik për ja tjeshit mos më qumë 5-6 sabati dhu shko blej buk tjo bëj kaftjollin 7 sabati kaftjollin 12 me obu bëlla këtina tjo është ale sytë si kum qelë mirë bre os për dik kënë me thirë me thonë hajde pim kaj kofe qëta me saba kaftja hajnë me zeta po të bëqyuhen atje jenë ardhë me lelet pëshujnë qëta